Entuziast dhe shumë të emocionuar që po takojnë idhullin e tyre. Kështu po anë të rinë që kishin fituar bileta nga një lojë të cilën e kishtë organizuar Reperi Capital T për koncertin e ti. Edhe këto dy të reja nga Prishtina ishin fituese të biletave falas që udhruan nga vetrimi. Po, unë jam Dea Jete. Unë jam Ledjona Gërbeshe. Që shpëndjeni që i keni fitu biletat e kapitalet? Shumë bukur, edhe po një jam shumë mirë. Shumë ndjenja mirë që me posne, që shtot nga një unë. Apo ma të regoni arsyen pse ju pëlqen Capital T si artist? Se është këngëtari mirë dhe ka sukseset mëdhaja, do me thonë. Përveç që djali i qytetit, ndukë që është shumë njëre qëllë, njëre gjimë. Po, cila prej këngëve të Capital T që pëlqen juve më shumë te? Po, më nëjë që ma e mira. Konga ma e mira. Po juve? Ka shumë, Rrushe, ma e mira, fletë. Një prej bashkëpunimeve të Capitalit që ju pëlqen më shumë te? Me Dhurata Dorën, Rëdhënie Mjeti. Me kënë kishit bëhet qef me pas një bashkëpunim tjetër Capitalit? Me Tajnën. Po më nëjë me Butën, kështu një e bukur. Qa kishit mi thonë Capitalit për mes kamerës tonë? Që jeni artist shumë i mirë. Je i mirë në kolme dhe vishë vazhdo. Gjenjë të veçantë e cilësone dhe Capital T, takimin me fansat të cilët thëtë se nuk ka pasur kohë t'i takojë më parë. Trime prapsat në Albimall është ndave bileta për fansat e tu që i pashu në kesh pak ma i rektu dhe kënë këgjatë të më të në shumë dive të në tregu. Te për mirë është një djenje e mirë me qenë këto dhe me qenë ofër kjune, nësë kom pasë shumë rast me qenë ofër kjune dhe rikët moment. Kështu që ka shumë djenje mirë dhe jam shumë i lumtur dhe shumë excited me gjithë po pres me ardhë dita e koncertit dhe me hymë qatë stage dhe një anisë kesha këna përga dit me vjetë më një fond. E kemi po një interesim shumë të madhë këtu në Albimall, po që shka qenë interesimi online dhe shta për rëshqitjen e biletave? Po, që tash momentarishëm kena shqit përmi 85% kapacitetit edhe jenë të ushqit jashtë zakone shpejt, kështu që qëndrëm shumë mirë dhe besaj që mushët full kapaciteti deri sot dhe mbram në sënë e paradite, kështu që jam shumë i lumtur për këtë interesim e di që njerëz të kanë vlerësu këtë iniciativë dhe këtë punë të madhe që kena bo, pianist me line-up për artistave vendore dhe me artistë ndërkombëtar, kështu që jam shumë i lumtur që kombrim me pronë kësaj eventi të na dhe me gjithë popullin. Kur jemi tek artista ndërkombëtar, e keni publikuar që pjesë e këtij koncerti se artistë ndërkombëtar kam qenë Akon, që shumë kam mirëpit pjesën për me qenë pjesë e këtij koncerte. Po, e kam mirëpit me shumë sportivitet, i ka pëlqyer ideja dhe shumë e lehtë ka qenë diskutimi me të dhe marrveshja me të dhe ka me ardhë nesër ka me lënë në Prishtinë, ka me dalë me mirëpritje dhe unë atë personalisht edhe kena me pregatit i diçka dhe bashkarisht edhe besoj që ka me konë super spektaklit. Po naj surpriz tjetër me zbulu për krejt shikuesit dhe krejt fansat e tu? Po ka me pas shumë surpriza atë mod, me që se jenë surpriza nuk vëdu me zbulu sa të heres të ngejnë në mod surpriza. Po jam shumë proud me krejt line-upin të janis prej operers që janë artista që një që më i vlerësoj dhe shumë për të nëcen të apër tarme. Masa ne guest që janë artista që ku bashkëpunu me ta që janë legendat e industris muzikës shqiptare. Edhe Akon është një për legenda muzikës botërore që me generata ka bo hitet mëlloja që na i në rritë me to. Edhe besoj që është një super event, super organizim. Komo për kujdes për çdo detaj me shku në mënyrë më të mirë të mundshme. Edhe që shtash edhe më herët, është po thëmë për 100 herë, me disë po presë, më kry ke këto punë tjera që i kam, edhe me startu qefi edhe me startu koncert. Në ndirit shumë primi, është shumë netë. Falënderit për juve për gjithçka, për suportin e madh dhe ju pres stadion me. Jemi menim det gjithë. Koncerti i Capital T do të mbahet të premte në qytetin e Prishtinës, ku pas artistëve vendor do të performojë edhe artisti i njohur ndërkombëtar Akon. Djali i qytetit, e cilëson këtë ngjarje si koncertin e jetës së tij. Andaj, ju pret një show i vërtet.
Pashtani më artu me ojnë për balë dhe di që këni sa du zhërën këmë në kënoa që të dhe shqime në dhe gusht në parkimin e stadionit qytetit Prishtinë. Ju du shumë, shumë shumë, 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 sh